Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Ribashkimi i dyshës Mozik Loredana ishte lajmi më i bukur për ndjekësit e tyre. Pas tash e themeve se reperja kishte njësur lidhje me reperin Zona me të cilin u shoqërua shumë pas ndarjes dhe këngës dhe për dinakët të Mozik, u duk se mes dyshes nuk do të kishte më ribashkim, por ja që ata treguan se ishin për njëri tjetrin dhe u lidhen sërisht. Por sërisht u ndan. Përmes një postimi në rrjetet sociale, ajo konfirmoi lidhjen nga Mozik, duke u shprehur se janë të dyshëm kokfort. Loredana zbuloi se pavarësisht problemeve të tyre, ata kanë përgatitur një album dhe do të jetë përjetëmirënjohëse e Mozikut, sepse i ka falur dhuratën më të bukur në jetë, vajzën. Për si reagon Mozik kur e pyesin a je single? E zbuloi vetë reperi, thënë me shaka, jam album. Referuar fjallës single, një këngë teke, ndërsa albumi mban disa single brenda. E por referuar situatës, është fiks si batut, pasi të gjithë presim albumin e ri të Loredanës dhe Mozikut.